Cilat janë profesionet më të paguara tani? Që ne flasim, okay. Që ne t'jemi gati gjithë edhe regjia po na gjon. Atëherë, kjo është pyetje që e bëjnë të gjithë, e dëgjoj edhe në sala leksionesh ku shkoj tek studentët her pas here. Nuk jemi pjesë e një bote globale, e një tregu global pune tashmë, edhe Shqipëria është pjesë e saj, kështu që detyrimisht neve do ecim po me ato trende. Kështu që kuptohet që punët e lidhura me IT-n, me teknologjinë, me digitalizimin, me programimin kompjuterik, patjetër që ato mbajnë një rol të caktuar dhe janë punët ndër më të paguara tashmë. Çfarë është rrisi momentalisht në Shqipëri është që nëse më përpara kërkohej që ato të ishin punë tetorarshe, të ishin në kompani të cilat kanë investuar në Shqipëri, tashmë brezi i ri i specializuar në këto fusha është duke punuar në kushte edhe disi më komode, janë duke punuar edhe duke e shijuar Shqipërinë, por nga ana tjetër duke shijuar dhe pjesën e pagës sipas tregut ndërkombëtar, duke bërë punë remote, edhe 4 orë, jo vetëm 8 orë dhe duke siguruar të shtëpia apo nga ku të duan. Janë punë të cilat harin nivele edhe 3500-5000 euro në muaj, që normalisht ju të krijojnë kushte shumë komode, le të themi. Është project management, programu software të gjitha gjuve e të gjitha. Kuptohet që ka një rritje në Shqipëri edhe të operatorëve mjekësor. Pse? Sepse patëm një largim shumë masiv të mjekëve të specializuar, të infermierëve, kështu që përsëri ka një rritje të kërkesës dhe kuptohet që kur ka një rritje të kërkesës, kjo do shoqërohet me rritje të caktuara të pagave dhe le të themi universiteti. Për çfarë keni fjalën saktësisht? Atëre, le të themi radiolog, infermier, kryeinfermier, specializant të caktuar në fusha mjekësore. Këto janë profesionet të cilat duke qenë se janë cënuar dhe kemi, le të themi, një ofertë shumë të ulët në treg momentalisht për këto pozicione, detyrimisht që pagat për këto pozicione për 2024 do jenë goxha të larta.